Të dashur më kryshin dhe miqtë të ungjillit, sot nga ungjilli sipas Lukaj, lexojmë nga kapitulli 10, vargjet 38-42 dhe nga kapitulli 11, vargjet 27 dhe 28. Dhe në vargun 38 lexojmë: dhe kur ata po shkonin, a hyrën në një fshat dhe një grua që kishte emrin Marta e priti atë në shtëpinë e saj. Ajo kishte një motër që quhej Maria, e cila ndenjë pranë këmbëve të Isuit dhe dëgjonte fjalët e tij. Pra, Zoti i Krisht ishte duke shkuar në një fshat, ishte afër Jeruzalemit, aty e pritën dy gra, Marta dhe Maria, të cilat ishin motra me njëra tjetrën, dhe ne i dim që këto janë persona shumë të njohur në shkrimin e shenjtë, janë motrat e Lazarit, ai që ngjalli Zoti i Krisht, të cilat e pritën Zotin Jezu Krisht me shumë mirënjohje dhe falendrim në shtëpinë e tyre. Por, shikojmë që pozicioni i tyre ndaj personit të veçantë që erdhi në shtëpinë e tyre, pra ndaj Zotit tonë Jezu Krisht, ishte krejt i ndryshëm. Vargu 40 na thot për këtë: edhe Marta mundoi shumë duke shërbyer, dhe pasaj erdhi përpara ti e tha: Zot, a nuk do dish se ime motër më la vetëm të shërbej? Pra, të dyja këto motra kishin marrë dy pozicione të ndryshme. Marta, si më e madhe në mosh, ishte dhënë me ngut ndaj përgatitjeve, pra për të shtruar drek ose darg për Zotin Jezu Krisht. Kuptohet që shqetësimi i saj ishte i madh dhe dëshironte që ta mikpriste në mënyrën sa më të mirë dhe personi i ardhur në shtëpi të gëzohesh me të gjitha ato çfarë ajo do t'i servirte. Kurse Maria në mosh më të vogël zgjodhi një pozicion tjetër. Ajo qëndronte në këmbët e Zotit dhe dëgjonte fjalët e tij. Pra, Marta mundoi shumë duke shërbyer. Dhe në një farë mënyre, ajo arriti deri aty sa nga mbi lodhja, në një farë mënyre i thotë Zotit: a nuk do të dish se ime motër më la vetëm të shërbej? Thuaj pra asaj të më ndihmoj. Pra, ajo dëshironte që Zoti ta qortonte motrën e saj Maria, dhe në një farë mënyre ai duhet të shqetësoj për këtë. Por shikojnë që Zoti Krisht, në vend të thoshte Marta ti ke të drejtë, Maria të la vetëm, ai e qorton Martën me butësi dhe i jep asaj një mësim. Dhe Isui u përgjigj i tha asaj: Marta, Marta, po përpiqesh e mundosh po shumë punë, por për një është nevoja, dhe Maria zgjodhi pjesën e mirë e cila nuk do të merret prej saj. Pra, Zoti Krisht i pranon të gjitha shërbimet që ne bëjmë ndaj atij, por gjëja më e mirë që Zoti i pranon dhe pëlqen është kur neve, ashtu si Maria, ulemi në këmbët e Zotit edhe me përursi edhe me bindje dëgjojmë fjalën e tij edhe vullnetin e tij. Mund themi se këto janë dy mënyra afrimi dhe shërbimi ndaj Zotit Krisht. Pra, një mënyrë e shërbimi fizik dhe një mënyrë e një shërbimi ose e dëgjimi të fjalëve, pra e një shërbimi teorik. Të dyja këto janë dy praktika të ndjekura brenda kishës sonë ortodokse, por mund themi se ajo çfarë bëri Maria, ashtu si dhe Zoti tha dhe e lavdëroi, është pjesa më e mirë, që neve duhet të dëgjojmë me bindje fjalën e Perëndis, vullnetin e tij. Pra, brenda kishës sonë ortodokse ne kemi njerëz të tillë, të cilët gjejnë këtë mënyrë për t'u ofruar dhe për qëndruar tek Zoti. Këta janë murgjit, të cilët largohen nga bota dhe largohen nga këto veprimet praktike ndaj të afërmit dhe bëjnë atë, pra dëgjojnë fjalën e Perëndis edhe luten pranë atij. Në pamje të parë kjo duket si diçka jo e mirë, por Zoti e lavdëron dhe kjo është gjëja më e mirë që mund të bëjë njeriu, pra ai të dëgjojë fjalën e Perëndis, të lutet. Vetëm atëherë ai e kupton realisht vullnetin e Zotit dhe mbasi ka marrë këtë vetëdije, ai mund ta bëjë punën e tij praktike me qetësi edhe me bekim. Shpeshherë veprimet tona praktike, të cilat bëhen me nxitim, mund themi që janë të mbushura edhe me një lloj egoizëm dhe krenarie. Prandaj, siç thash, neve do të bëjmë si Maria, të përulemi edhe të dëgjojmë fjalën në vullnetin e Perëndis. Kemi edhe vargje të tjera, të cilat i lexojmë nga kapitulli 11, vargu 27 dhe 28. Edhe kur ai po thoshte këto, një grua prej turmës ngriti zërin e tha: lumbarku që ke mbajtur dhe gjin që ke thithur. Por ky tha: lumë tepër ata që dëgjojnë fjalën e Perëndis edhe e ruajnë. Pra, një grua nga turma
e lavdroi personin e Zotit Krisht dhe mund themi ajo lavdroi nënën e tij, pra ajo që e kishte mbajtur në barkun e saj dhe kishte dhënë qumësht atij. Në pamje parë kjo duket një gjë shumë e mirë dhe s'ka asnjë gjë të keqe. Por Zoti Krisht thotë, lumë më tepër ata që dëgjojnë fjalën e Perëndisë edhe e ruajnë. Vërtet, të lumur më tepër janë ata që dëgjojnë fjalën e Perëndisë dhe e ruajnë atë. Kjo nuk do thotë se Zoti Krisht e mohoi nënën e tij, personin e saj, por pohoi diçka më të lartë, që nëna e tij nuk është thjesht me bekuar nga gjithë gratë sa jo është thjesht nëna e tij biologjike, por është më e bekuar sepse ajo bën një bindje më të plotë nga gjitha krijesat njerëzore ndaj vullnetit Perëndisë, ashtu siç neve kujtojmë që ajo tha Kryengjëllit, ja u bëft sipas fjalës tënde. Dhe Zoti Krisht kërkon na tregoj diçka se lidhjet natyrore, të cilat e brend i shikonin si parësore, nuk janë aq të rëndësishme sa lidhjet shpirtërore që ne kemi me Perëndin nëpërmjet të bindjes, dëgjesës dhe zbatimit të Perëndisë. Prandaj, të dashur më Krishtin, ne e nderojmë të tërshenjtën Zonjën Shumari, jo aq shumë sa si thash, ajo është nëna e tij biologjike, po aq sa ajo ju bind dhe e zbatoi fjalën e Perëndisë më shumë dhe mënyrë më të përsosur nga të gjithë krijesat e tij dhe krijesat njerëzore.